Me propozim buxhetin e vitit 2016, Maqedonia ndodhet para një mashtrimi dhe keqpërdorimi të madh që po e përgatit VMRO, DPMNE dhe BDI. Këto akuza u bën nga Lëvizja Besa, e cila vlerëson se sistemi politik dhe ai ekonomik në Maqedoni ndodhen përpara kolapsit. Për Besën është më së qartë se propozim buxheti i vitit të ardhshëm do të thellojë edhe më shumë krizën ekonomike, pasi i njëjti është destinuar në atë mënyrë që partitë në pushtet të mund t'i blejnë votat prej qytetarëve. Propozimi in është që kjo garnitur qeverisëse ta miratojë një buxhet, i cili do t'i përmbante vetëm zërat e financimit të funksioneve tekniko-administrative dhe sociale të domosdoshme dhe një herësh të anulohen të gjithë projekte që mund të presin të realizohen në kohë normale dhe të cilat do të ishin pjesë e ofertës politike të një qeverie më legitimitet të plotë që do të dalë nga zgjedhjet e 24 prillit të vitit të ardhshëm. Si pas nesh, një buxhet i tillë do të jetë në funksion të daljes nga kriza ekonomike e vendit dhe njëkohësisht ashtu do të parandalohet vjedhja e parave të qytetarëve, që me këto para dikush të qëndroj edhe mëtej në qeveri. Kasami thot se një qeveri teknike në kushtet të krizës sistemore, politike, nuk ka kurfar legitimiteti për projektimin e një buxheti. Si pas ti, kuvendi duhet t'ja rikthej për shqytim qeveris në mënyrë që të shmangin keqpërdorimet.